Gjobat e vendosura për shkeljet administrative nuk duhet të vilen pa një vendim të formës së prerë nga gjykata nëse të gjobitorit kanë ankimuar. Është ky propozimi i deputetit të opozitës parlamentare Artur Roshi, depozituar në kuvend dhe që pritet të merret në shqyrtim. Ligji aktual për kundravajtjet administrative në dy nenet e tij, përkatësisht 29 dhe 30, parashikon ankimin brenda një muaji nga marrja e njoftimit për gjobën dhe po ashtu në një tjetër pikë kërkon që gjoba të paguhet brenda 10 ditësh nga marrja e njoftimit. E pikërisht këto dy nene, sipas deputetit Roshi, janë ndesh me kushtetutën pasi nga njëra anë jepet afati 30 ditë për ankim dhe nga ana tjetër kërkohet pagimi i gjobës brenda 10 ditëve. Sipas Roshit, ky propozim ka ardhur pas ankimeve të shumë qytetarëve dhe zvarritjeve që ata hasin në dyert e institucioneve të cilat nga njëra anë gjobisin dhe nga ana tjetër procese gjyqësore zgjasin në vite. Në draftin e tij, Roshi parashikon që gjobat dhe shumat që duhet paguhen sipas vendimit për kundravajtjen administrative të nxjerra në përputhje me dispozitat e këtij ligji, paguhen nga kundravajtësi nga data kur vendimi i gjykatës ka marrë formë të prerë. Me formë të prerë të vendimit të gjykatës kuptohet vendimi i gjykatës së apelit, pra shkalla e dytë e cila jep vendim të ekzekutueshëm.